Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tonë, së shtë të dyve. Sot nuk e di se qa do bëjmë, por që si të ta filmojmë. A? A se e të vjenë të urë? E ku s'bë video vjenë që? Ta një kemi ardhur në kafe. Që rëndi do që të bleja pjetë. Lëren, për dhe ti si aja tu? Lëren, për dhe ti si aja? Akoma jemi duke pritur për atë djalin që të vitë sjelli. Jemi duke pritur atë djalin që të vitë sjelli në mërat e tjerë. Frenti ka shuftur që të filmoj, unë jo. Lëren ti e vendosin në të në. Vete të paguaj, të një. Shërëndi nuk doj që të përbëj video. Kështë që një përbëj video vetës. Nuk duke të asë shëpo. Karamele. Karamele? Karamele? A të karamele? Të të vë një mask që e bleva që parë. Kjo është për skin elastik, do me thënë që të jetë fëtyra me elastike. Dhe do të shkemë si do të afrdojnë. Kjo të që mbanë 100 ppm, që i bje, nuk e di. 100 ppm që nuk e di se që është. Është kolagen, do me thënë, po masa ppm nuk e di se që është. Që të hidratojë fëtyra. E mban të but edhe të pastër dhe thotë si ta përdorësh, në fillim do të lash fytyrën, pasi të vësh me një toner, ta lash me një toner fytyrën dhe pasi të vësh masker. Unë po lej fytyrën, do të lej fytyrën me një gel që e përdorë në gjithmonë, dhe mish nuk e të si dhe zove, po në paranësi. Dhe lej fytyrën. Dhe lejtë fëtyrën që të heqë pa pasërtit, se nuk janë vryrën ku kam dalë. Maska është si fletë dhe shikoni, do me të në që në gjitët. Toner, që është një toner i thjesht, i Garnier. Do e pas tre fytyra. Mosta e grejës të bëja vëshë e vëshkoni, po i që janë, okej, i që. Tani të bëjmë si Batman. Spiderman. Spiderman është të shumë, po. E të i Catwoman, ose i Scream. Ose e bukur që është, tani të tërën Florentin. Okej, të do të mbanim për 15-20 minuta. E bleva të këmëja. E shtruj mirë në fytyrë që t'i kapi të gjitha pjesët e fytyrës. E mbaj për 15-20 minuta.
pastaj nuk shplahet, por pjesa që ngelet e kësaj e masazhon me tokë. Tu ka akoma lëng. Ka shumë lëng. Mo do ta hedh poshtë të ta përpara. Pije. Ta pi. Ka vesh për mask. Është kjo mask. Face mask. Face mask skin. Kallaqen. Që e bleva tek Hamaja në Norvegji. Shifemi për pak. Ok, ta njerë di koha që ta heq masken, kam kaluar 20 minuta, unë gjatë tyre 20 minutave pasrova pak shumë. Pa heq masken. Dhe si që thoshta aty, pasaj e, këto pjesë që ngelet, e masazhojm lehtë me duar. Fytyra është gjë e butë. Unë kisha nevojë që të bleja disa maska të reja, se nuk kisha. Rendo se ta. Okej. Okay. Mbaruam me maskën. Erdi dhe fundi i videos së sotme. Unë doja që të bëja shoutout dy personave që më kanë bërë subscribe, që është Cherry Pop, Cherry Pop dhe Luciano Daupa. Shumë faleminderit që të dyve dhe shumë faleminderit të gjithë juve të tjerëve që keni bërë subscribe në kanalin tim. Mos rrini të bëni sa më shumë subscribers, sa shpërndani sa më shumë videon që ta marrin vesh sa më shumë njerëz, sepse do vi me video të reja dhe shumë të bukura. Dhe mos rrini të bëni like, share, comment dhe shihemi nesër për videon tjetër. Mirupafshim.